Me pankarta në duar dole në sheshët e Prishtinës. Në kërkim të mbrojtjes së të drejtave të punëtorëve, Sindikata e Re e Kekut, kolektivi feminist, qendra sociale përpjekja e aktivistë e pavarur protestuan të enjtë në ditën ndërkombëtare të punëtorëve. Ngritja e pagave e përmirësimi i kushteve të punës ishin disa nga kërkesat e këtyre protestuesve. Kërkesa kryesore për këtë protestë është ngritja e pagave, duke marrë parasysh inflacionin që ka ndodhur kohëve të fundit, pra rritjen e çmimit të energjisë elektrike. Ne punëtorët e Kekut sfidohemi me jetë, prodhojmë, rrezikojmë shëndetin, kurse dikush tjetër po i bën miliona. E madje nga aktivistët u kërkua që gratë paguhen për punët e shtëpisë të cilat i kryejnë. Puna tyre nuk njihet, nuk paguhet, nuk respektohet. Është një punë e heshtur që mbohet mbi supet e tyre si një detyrë e natyrshme. Protestë për 1 maj organizuan edhe Sindikata e Pavarur e sektorit privat, madje nga këtu u dha edhe një ultimatum për ngritjen e pagës minimale. Që nga dita e sotit ne japim një afat deri me 1 shtator, nëse paga minimale nuk do të jetë 600 euro, e cila unë mendoj se për gjithë opinionin është e kapshme, andaj ne në mënyrë unanime keni të bindur dhe këta e dinë që ne bojkotojmë dhe të mos bëjmë punën tonë, nuk po lipëm luks. Nga kjo sindikat, mes tjera është u bë e ditur se për më pak se 4 muaj, 10 punëtor kanë humbur jetën në vendin e tyre të punës. Ata kam jothuar më dhon një shaj dhe ne kemi qenë të dëmtuar.